Europiani, Luan Thaçi. Luan, programi ynë është i shpalosur në të 4 anët dhe dihet megjithatë rri pa merak se disa gjëra të qarta lidhur me të disa pika kyçe do t'i themi, por programi i programeve është antarësimi në Bashkimin Evropian. Ky është programi i programeve. Shikoni këtu, kur ne morëm detyrën, merrnim nga Bashkimi Evropian diçka më shumë se 200 milion euro në vit. Sot marrim më shumë se 600 milion euro. Do me thënë, në totalin e vetë. Pra, që të jem shumë i qartë me ju, investimet nga Bashkimi Evropian janë afro 700 milion euro, sot që flasim, në total. Pra investime që bëhen këtu, publike, private, e të tjera. Dhe stoku i përgjithshëm i investimeve për llogaritet rreth 6 miliard, ndërkohë që ne duam që ta çojmë në 9 miliard. Tani, çfarë ndodh me hyrjen në Bashkimin Evropian, dhe pse them është programi i programeve. Fondet e përfituara nga Bashkimi Evropian në periudhën 2014-2020, dëgjoni këtë se kjo është shumë e rëndësishme. Fondet e përfituara nga Bashkimi Evropian në total ishin 1 miliard euro. Total. Për 2021-2027, si buxhet pra që Bashkimi Evropian ka parashikuar për Shqipërinë, deri në momentin kur ne mbyllim negociatat, është 2.6 miliard. Ndërkohë që me futjen në Bashkimin Evropian, llogaria bëhet 1 miliard mesatarisht në vit. Pra nëse sot ne nga buxheti i shtetit dhe nga të gjitha xhepat e tjerë, po themi të donacioneve të tjera, vendosim në dispozicion të bujqësisë më pak se 200 milion euro. Me futjen në Bashkimin Evropian do kemi plus 300 në vit. E kuptoni se ç'do të thotë. Prandaj, nëse ka një arsye që edhe vetëm mjafton për mos bërë asnjë diskutim tjetër, për mos i hyrë fare, jo po më pëlqen ky, jo po më pëlqen ai, jo po jam i majt, jo po jam i djathtë, jo po shiko se PS-ja, jo po PD-ja, jo po aleanca madhështore, jo po kujtim gjuzi, ka vetëm një arsye. Shqipërinë brenda Bashkimit Evropian. Shfrytëzimi i kësaj mundësie, i kësaj dritareje, i këtij momenti të përputhjes së hyjeve të fatit ton dhe të fatit të Europës në funksion të antarësimit ton. Më kuptove? Ky është programi i programeve. Pastaj patjetër që do të kemi gjëra të mira dhe pozitive në shumë drejtime. 1400 komente të herës fundit, lexove pyetjet që bëre vetë, thot ky figura, unë nuk bëj pyetje vetë, se nuk kam nevojë të bëj pyetje vetë, i dashurim, fitore PD-s më 11 maj, larg qoftë për vendin, larg qoftë për fëmijët tanë, larg qoftë për marrëdhëniet me Bashkimin Evropian, mos harroni që Bashkimi Evropian nuk i shef dot fare me sy ca tipa. Fare. Dhe deri kur ne të hymë atje, ka shumë rëndësi kush qeveris këtu.
Kur të hym atje pastaj është më pak e rëndësishme për gjërat bazike, për liritë individuale, për standardet, për barazinë para ligjit etj, se ato nuk i lëviz dot më njeri, nuk i prek dot më njeri. Po deri atë ditë, ky thot, ti thua, domethënë i dashuri Igli, fitore. Fitore për çfarë? Për të shkrirë spakun. Fitore për të kthyer përmbys atë që mezi ka nisur si një luftë emancipuese, transformuese, modernizuese kundër korrupsionit. Për këtë fitore. Po çfarë do fitosh ti një? Se ky nuk është futboll, që po shkon dhe po thua fitore Ignatias kundër Partizanit ose Anasjeldas. Çfarë do fitosh ti? Kështu që bëni pyetjet dhe kthehen përgjigje Shqipëria që duam, po u morën vesh, nuk e kuptova këtë, s'u morën vesh fare se ku e kishe llafin, po do të ketë qenë shumë e thellë kjo.